Mi mbrëmë të gjithëve dhe mirë se vini në minutat e emisionit ton sportiv këtu në televizionin Adrianet. Roli i edukimit fizik është i pazëvendësueshëm në zhvillimin dhe forcimin e shëndetit të njerëzit. Veprimtaria njerëzore nuk mund të kuptohet pa aktivitetin lëvizor. Kjo është e lidhur ngushtë edhe me shumë studime të bëra nga shumë studiues të ndryshëm, por në veçanti nga mësues dhe didaktët të edukimit fizik. Ajo që është e rëndësishme është dhe konsiston në të kuptuarit sa më mirë të marrëdhënies që ka edukimi fizik dhe sporti me fusha të tjera të jetës dhe zhvillimit njerëzor. Pikërisht për të folur rreth edukimit fizik, fizikulturës dhe sportit, në studio kam të ftuar dy personalitete të fushës së edukimit fizik, të cilët pjesën më të madhe të jetës së tyre ja kushtuan edukimit të brezave me konceptet bazë të edukimit fizik. Me mua në studio është zoti Konstantin Gajdja, mirëmbrëma zoti Gajdja. Mirëmbrëma. Falenderoj për panin e studio. Faleminderit për ftesën. Faleminderit ju. Si dhe zoti Ibrahim Enesi, mirëmbrëma zoti Enesi. Mirëmbrëma. Faleminderit për panin e studio. Faleminderit edhe ju. Të nderuar miq, për të njohur më nga afër jetën dhe karrierën e dy të ftuarve të mbrëmjes së sotme, un kam përgatitur edhe një material të shkurtër rreth jetës dhe karrierës së tyre. Konstantin Gajdja ka lindur në qeshor të vitit 1977 në Durrës. Mësimet e para i mori në qytetin e tij të lindjes. Në vitin 1955 përfundon dhe studimet në Teknikumin e Fizikulturës në Tiranë. Mësues i edukimit fizik për vite të tëra, për rreth 35 vjet në shumë shkolla të rrethit të Durrësit, duke përfshirë këtu Kavajën, Shijakun, Rogozhinën dhe më pas ka qenë dhe aktivist në shumë detyra të tjera, siç është ajo e inspektorit të klubit sportiv Lokomotiva në vitet 63-66 dhe më pas në vitet 66-68 ka qenë inspektori sporteve pranë shtëpisë së pionierëve që njihin në atë kohë dhe në vitet 68-79 ka punuar edhe në komitetin e fizikulturës së rrethit të Durrësit. Në vitin 1991 ka mbyllur dhe jetën aktive si mësues i edukimit fizik pranë shkollës së përgjithshme në Infrashin në qytetin e Durrësit. Prej këtij viti pastaj ka emigruar prej 17 vitesh dhe prej vitit 2009 është kthyer në vend lindje dhe jeton aktualisht me bashkëshorten e tij në qytetin e Durrësit. Ndërkohë Ibrahim Enesi ka lindur në qytetin e Durrësit në tetor të vitit 1947. Të ndërruar miq, ju kujtoj se Ibrahim Enesi ka qenë edhe më parë në studion ton ku kemi folur dhe diskutuar për çështjet e edukimit fizik dhe aktivitetit fizik në përgjithësi. Pas përfundimit të normales Elbasanit ka përfunduar në vitin 1971 Institutin e Lartë të Kulturës Fizike, sot Akademia e Sporteve, pra e njohur me emrin e ri si Akademia e Sporteve. Ka kontribuar prej shumë e shumë vitesh si mësues i edukimit fizik në shumë shkolla të rrethit të Durrësit. Gjithashtu një hobi i zotit Ibrahim Enesi ka qenë dhe muzika, ka qenë instrumentist pranë orkestrës profesioniste të qytetit të Durrësit, pranë estradën e këtij qyteti. Ishte kjo, pra, të nderuar teleshikues, një historik i shkurtër, le të themi, lidhur me jetën dhe aktivitetin e tyre si mësimdhënës të edukimit fizik. Zoti Enesi, veç punës suaj si mësues i edukimit fizik, hobi edhe muzika. Ka lidhje kjo ndërthurje? Si pranohet dhe nga shkencëtarët dhe nga mjekët, mjekësia, nga psikologët që kur ekziston kjo lidhje ose ky lloj ushtrimi të dyre këtij lloje të aktivitetit të muzikës së sportit, është një avantaz shumë i madh për individin dhe një përfitim shumë i madh për shoqërinë ku në cilën jeton ky njeri. Muzika dihet nga gjithë që është ilaç, është shërim për njerëzit, për shpirtin, për aktime e tjera e tjera. Kështu që unë duke qenë që në mosh fëminore i kam marrë trompetës në shpinë e pionerit Durrësit atëherë ish, edhe kur shkova në këtë shkollë në mesme që e përmendet duke normal Elbasanit, aty u krijuan kushtet për krijuar një orkestër, atje ka pas mandolinat, violinina. Unë nga që i kisha pak reflekse kështu në ritëm, në përdorimin e shkopive të jazzit, atje vetë shkolla ndërtoi një bateri kështu me mjetet e atëshme. Mjetet rrethanore. Mjetet rrethanore dhe u kriju një orkestër shumë simpatike që unë kam edhe sot në fotografi dhe e kujtoj unë edhe shokët e mi me shumë nostalgji.
Pastaj kur edhe në Durrës u lidhe me këto shokët muzikantë Grëngjunga, Konstantin Koç, Konstantin Tjerë, jo, edhe shumë të tjerë, Sonel Mosheda, më shifshin që unë kisha dhuntirën e këtë punë. Ju vinë qënë baterist në orkestrë? Pas më marën e estradën e Durrësit, si amator aty dhe... Këtu në këtë njësil dhe një fotografi, kjo i përket estradës Durrësit? Në estradë, orkestrë e estradë Durrësit në fund viteve 70. Ku janë aty Skënder Mosheda, Koç Driza, Ibrahim Enesin bateri, Met Shuku në klarinet, edhe Vladimir Ladi në kontrabas. Skënder Mosheda thashë në piano. Një orkestër e vogël, po shumë simpatike. Simpatike, shumë e preferuar nga njerëzit në atë kohë. Edhe këtë e vazhdova gjatë, në më mërësa unë mësus fëqyltuar me ato aktivitete nga kësë në kishë. Nuk me pengonde se kjo ishe gjithë ma në bazditeve. Edhe kishëm dhe atë interesën ekonomikë se në pagunin për gjithë shfaqin, dhe afrë viteve në 90, pas dhe që u sputë dhe u prishtë dhe jo, në kështë. Pa tjetër, sot i Gajda një jetë në mosrimëdhënje të edukimit fizik. Si janë zhvilluar konceptet të bazë të edukimit fizik ndër vite? Si mësusi edukimit fizik në shkollë që nga viti 55, mi bazën e programeve të që dërgonë të Ministri i Arsimit, mësusit ishin dhe të tëruar të zbaton atë program si marë, si pas klasët të ndryshme, gjithmonë programi i edukimi fizik në atë kohë, vinte në një shkallë duke u rritur nga rkesa fëmijëvet, që nga klasët e pesta dhe në klasët e larta. Unë kam zhvilluar mësim në gjitha shkollat, dhe më thëmë, e rrethit të Durrësit, si që përmenit dhe juve, duke filluar që nga shkolla 29-ore pa herë të parë në Durrës, ku u emërova me ish mësusit e mi, bashkarisht atje, edhe bëm koleg pune. Transferimin pas ka qenë herë pas herë duke shëtitur tërë Durrësit, që nga Rogozhina, Kavaja, Shijaku, plus edhe gjithë shkollat e rrethit të Durrës, nuk ti përmend, por të gjithë që nga gjithë fratori dhe ke shkolla Hajdar Dushi, kam shëtitur një shkolla. Nërkesa fmive në atë kohë ka qenë në shkallë të të si që thash me parë, mi bazën e norma që t'ishe progresimin e nëzënsëve, mi bazën e programeve, t'ishte ndarje, mi bazën e sporteve, që nëzënsit të meshë njërit për gjithshme për kulturën fizike që duhet, ose për t'i rritë dëshiren për t'u marrë me sport. Nga këto zhvillime, kontrole që bëshim neve mi bazën e programit, me atletikën, me lënët, me basketbolin, volleyballin, aty, dishtë edhe element që qëshin për në ekipet e tjera të sportit. Edhe karriera ime e fundit që në shkollën në Infrashëri, nga viti 79, kur largove nga Komiteti Fizkulturës, dhe në 91-shin... U mbyllët dhe ciklin mësimdhënje? Mësimdhënje, do më thënë këtu, do më thënë, ajo. Edhe, kasi, programi i këtyre shkolle realizohesh me bazës materiale që kishe shkolla. Kishe shkolle që kishe bazë materiale, pa ishë mësu që i detyrum të zëvënson të parafërsish atë program që i kishte. Për shumë shkollat nuk ishe bazë materiale për gjimnastikën. Si do t'a zhvillon dhe të improvizon të mësu që të shqishë mund të bënde kaluqin, po flasim mëte. Atere njerëz të bëshin këtu, edhe të bëshma të shqiftojshme dhe kalin njeri pas të rritë, do më të në të, po marrë të më ekstremin, se paralelës kishtë e gjë, forcët, gjeshëm i copë hekura për një gjë tjetë dhe përnëshin nëzënsit për forcën e kravet, në hekuret atje. Problemet e forcët, punime, ushtrime të ndryshme, për të i futë nëzënsit i denë e domëzdëshmërisë të të marrët me fizikulturë e sport për të artëme në tyre. Kjo ishe bazume në dëtyre t'jipë të programim si marë. Atër, profesor, si janë zhvilluar ndër vite konceptet edukimit fizik? Që ndryshime shikoni ju ndër vite? Përshëti, për ato vite në karëcim të sojshme ka shinata me ditën, po të flasim këshu të shi. Kishe tjere konceptet. Në që kuptim? Në kuptimin e saj që, pa mësish nga, në thënë ajo, programi që kishëm një edukimit fizik, po ishe dhe orientimet nga lartë, nga organet kompetente të lartë, që fizkulturët të bëshe e dytërushme, dhe më tënë edhe në masive, jo vetëm në shkolla, por në përmjet aktivitetet masive të nëzënsë, duke marrë pjesë në përkrose, në aktivitetet sportive midis shkollat, fillimisht
takime individuale, dhe më thënë, për balë njëre tjetër në lënët me dorë, dërsa rritëm të bëjmë aktivitetet sportive në bazë rrethi, dhe më thënë, grupe shkollash. A e duke u zhvilluar? Gjithmonë duke u rritur. Edhe mbi të gjitha ne bëshim, ishe detyrueshme në program mësimore që shkollat të zhvillon të krosin masiv të shkollës, pasaj të zhvillon të merte pjesë në kroset masive në shkallë rrethi. Qytetesh. E kupton? Zoti Ibrahim ka qenë pjesëmarrës të veprimtari i domethën. Çdo shkollë e kishte të detyrueshme të merte pjesë me 10 pjesëmarrës. Edhe zhvilloheshim në bazën e garave, duke filluar nga 400 deri ke 10.000 metra me shkollat e mesme aty. Pastaj rritëm bënë kurse me qendrat e punës të prodhimit e tjerë e tjerë. Duke futur dëshirën, domethën nga nxënësit ku shkoheshin të dilshin jetë të vazhdojshin këtë jetë sportive. Sot shofun aktivitete masive nuk ka fare as me shkolla. Kemi realista për këtë punë. Unë s'kam parë të bëjt shifet një krosh, që bëra 5 vjetë që jam këtyr nga Greqia, e të shof një aktivitet masiv të pak në kroset. Unë kam parë edhe jashtë në Greqi, atë kishte masiviteti bicikletave. Kur flas me bicikleta, filloshin që nga kopshtet, edhe dhe më të rritur. Po nuk ishe puna për deli pari, deli dyti, deli teti. Mjaftoj që njërë të ushtroshin në sport, pjesmarja. Edhe afishet bëshin 2 muaj për para, duke banderola në bulevarde, filan datë ishe individual, nuk të kërkon të njëri, shkonte me biciklet, shkonte merte pjesë. I pa i detyruar, si që kishim neve për shumë, si do merte pjesë së bënë kros, se të vlerëson të edhe mësusi pjesmarin. Në për këto. Pastaj edhe ne kemi bërë këtu gara me bicikletën në stadium për kopshtet. Po, flisni për periudhën e mëparshme. Mëparshme. Ndërsa sot bëhet gjë fare. Do dalim pak më pas për kohën e sotme. Zoti Enisi, jo. Edhe ju. Po ti po gjiji që kësaj pyetës tuaj. Po pikërisht këtu e kisha unë. Pra ndryshimi i konceptit, si erdhi kjo duke evoluar. Po cilë është ndryshimi juaj për këndvështrimi ashtu, është i tillë. Do them që është shumë real se e kemi ndjerë, po nuk vetë edhe kontribuo vetë aty të gjithë ne me mosha rreth moshës tonë. Edukimi fizik ka qenë qëllim i partisë atëherëshëm i pushtetit. Pra, pa mosin që ato e lindën me atë, do të jeshe përgatitur fizikisht që të përballosh sulme të luftën. Në thonjë. Edukimi fizik ka qenë, nuk thonë se edukimi fizik. Kanë qenë tre komponentet e shkollës. Mësim punë. Mësim punë, edukimi fizik ushtarak. Edukimi fizik ushtarak. Pra, nga shkollë, konceptet e edukimit ushtarak me shëllën të vjeçare, luftim trupe, një kapje, kalimi brezhit, kalitës, një qmenduri e kohës, po ja që edhe fëmijët detyroheshin, ai ka pas disa element, brezhit, kalitës, por ama kjo fëmijët e konceptit... Po kjo, ama pa të anën e mirë se ai fëmijë, ai nxënësi, ai qytetari, se u fut kjo ushtri pasaj si 71, edhe kjo ndërmarjet, kroset, ai gjimnastika mjese, pa mërësisht ajo mori shumë doza kështu, mori e shakarës, pa kishte efektin e vetë, kur zhvillohesh me seriozitet? Se filloj të bosh në nënshemën e kinezve, ka qenë ironia madhe për kohën, po zhvillosh në të gjithë ndërbanet, ministrit e shkollat, gjithë do mjes. Si evoluoj pasaj me kalimin e viteve, pasaj, koncepti edukimit gjithë? Pra, kjo propagandë që bësh nga pushtetja saj kohë, puna e lavdrushme me të vërtetën, gjithë mësuzit e edukimit gjithë në përjasim e shumë bogla, pa punë me pasion, kjo filloj avash avash të japë rezultate vete, mas viteve 70, 75, 80, filloj t'i bosh t'i nevoj njerëzve vetë, nda që atyre që ishin në punë në shkollë, nda që punëtoreve, për të marrë dha me fisulturë, e kam thanë dhe herë tjetër, të shkoshe në verë në plajën e Durrësit, nuk u shifte nga të uta, dhe një liria qjedhe, kësë në kuptimin e, a i shumë topa lëvrinë aty pasoj, luaj shë volejbol, luaj shë futbol, rralë shifë se njerëz të shnoshë, robezë me bagë të gjithë trupa, bilës në një joshe me atere, se unë kam punu dhe në orkesa këtë turizmi, në taverna aty, ore, po qa trupa shofi në Shqipëri, sa pak obes, sa pak të shnosh, gjithë trupa muskulore, muskulose, më thonë, dhe kjo ishte ajo pasoj e këti aktiviteti që i bëjshë njëtë njëzit. Plus të ndërmanet pasaj që krosë, kamenate, volibolli, basitbolli, futbolli, po këto leje që fuqin atë shpjetën e gares, po edhe zhvidhon fizikisht. Kjo ka të bëjde me atë përqasjen e shoqërisë ndaj aktivitetit fizik. Atëherë, me qëra fjala, cila është qasja e shoqërisë shqiptare ndaj aktivitetit fizik dhe edukimit fizik? E keni fjallën për sot, apo dhe jo, për parën? Jo, aktualisht, Cila është qasja? Ashtu, kalëm një panoram, një pamje tjetër të si të aktivitetit fizik dhe kësajt qasjes që thonë juve, sepse e përmen edhe profesor Nini,
Unë shofë dhe kam thënë dhe vete e tjetë, jam shumë i demoralizuar në kuptimin asaj që si ka mundësi këj bërë i zëri në kushte kaq të mira, se ne themi fukaradhike vujtje, po të gjithë hajnë, të gjithë vishën, të gjithë me Coca-Cola i shopin në për shkolla, në për rrugë, në për plazhëra. Edhe shumë pak, mos më thonë as pak, shofim që të bën një aktivitet fizik, të bën një vrap, bën një natit 600-700 metra në ditë, kur është gjëra, të bëjnë ushtrime. Shkojnë në për palestër, vetëm hatë rregulloj qik muskuj, pamjen e trupit, edhe këte e bëjnë në prag vere, rinje, kjo tjetë 100% e sigurt, edhe të vlejë si kritik për ato. Nuk e bo gjithë vjetore, ai mund të mos ketë domthonë pra për të bukur në plazh një trup më i bukur. Të duket për se sa për të holloj çik ato stresat e dhjamë këto. Po jo se ajo palestër që bën edhe aktiviteti fizik do ndikoj ke shtet jot, ke trurin jot, ke psiqika jote për atë punën që do të bësh nesër për jetë gjatësinë e tjera e tjera. Ajo sentenca famshme lëviz bëj sport që të tësh gjatë ose pa vdekshme, atë duhet ta zbatojmë gjithnave. Po pastaj zbatimi është gjë tjetër personale. Patjetër. Profesor, si shikoni në të vështrimin tuaj qasjen e shoqërisë shqiptare ndaj fizikulturës dhe edukimit fizik? Për mene shumë gjëra, kolegu, duke marrë parasysh, do më thënë, orientimit që i pëtë qeveria dhe partia në atë kohë, për masivitetin sportiv, Indjeri Mustafa Qelkupa, bërët e kisu, nuk u bërë nësë një rrath të vendit në Republikë, edhe Durrësi dalloheshe për një masivitet shumë të madhë në periodën nga vitet 70 dhe vitet 80, kër isha unë në Komitet Fizikulturës. Neve arritëm të organizohem në aktivitetet sportive masive, midis të gjithë qenëve të punës, të rrëdhë, si pas dikastere, si pas profesioneve, për shumë, përveç shkollët që ishin të detajur në programin mësimore të shkollave, arritëm të organizojmë fillimi që shumë i vështirë, të mërshe, për marim të shri, punojësit e nërmarit të transportit, të trektis, të komunikacit, të shëndetsis, atë të bëshim bibazin e profileve, edhe plus të dërshimtarët, e funit që administrata, komitet. Pra u përfshi dhe administratën e komitetit. Gjithë, një javë programa, për çfarë? Ato sporti kishë mundësi, një volejbol, një basketbol, një garë atletike, bazën materiale e kishim krijuar në këtë kohë. Kishim parkun sportiv që i bërë atje, por të rreqe litari, ishte gara më interesant që bësh me disë dikasteret, kupton ti, edhe më kujtoa do më thënë, aje shëndetësi sidomos, nuk flasë për qendrë të punë, rritë litari të rreqe gati 2 minuta, e thë se mos për në ngellë në njëri këtu në... Në linalim zemre. A kupton ti, që kishim dhe, ose Spartakiadë ishte, ma e bukër ka qenë e Spartakiadë e kooperativa bujësore që i ne bëshim në kampin e pionerit me shpenzimit e kooperativës. Pra arritët të takthenit në një masivitet të mjaftushëm. Por, profesor, ka një paqartësi këtu, ka një paqartësi, cila është ajo? Arritët ju takthenit këtë në një kultur për populatën, apo ishe detyrueshme? Fillimi ishte detyrueshme. Domethënë kur ishte detyrueshme e kishin të vështirë ata për sorbimin, me gjimnastikën e mjesit. Por ma vu rregull. Në 17 do të ishin dërmane, pas atë pyllte derën. Në konstatimet tuaja se ju that pak më parë keni qenë pjesë e Komitetit të Fizikulturës së Rrethit. Në ato konstatimet tuaja ju rezultonte se arriti dhe kjo po ktheni në kulturë pra injektimi po bësh edukat më mirë. Edukimit fizik për timi realiste tash, nuk po flas 100%. Por njerëzit u hyrë dëshira për të zhvilluar gjimnastikën e mjesit kryesore një herë. Edhe bëshim atë që tha për shërbimin, ne qoshim mësues të fizikulturës në 6:30 në të gjitha ndërmarrjet e Durrësit për të zhvilluar gjimnastikën e mjesit. Edhe në 17:00 mbylleshe porta. Pra nisi si detyrim ai po ai rrinte një muaj rrinte mësuesi të fizikulturës derisa të përgatiste kuadro që ta zhvilloshim vetë atë gjimnastikën e mëngjesit me ato kushte që kishin. Atë ndoshta nuk zhvisheshin gjithë komplet, po pallata të hishin ama. Në periudhën e dimë. Disa lëvizje i bënë, kave, trupë, gjithë. Disa lëvizje i bëshin, shkrytheshin njerëzit, edhe ndishin vetë më mirë, më të letë ku fillon të puna.
Un po rastisë, si se unë jam pjesëmarrës i aktivitetit masiv, pamërsisht profesionit, unë sot e kësoj dite, dhe më thënë, kam vite, që para 2 vjetë kam bërë 6 km në ditët, duke marë moshën për bashkë, që unë sot jam 78 vjeqë, afërsisht, por dhe në 76 kam bërë nga muzeleumi dhe në Curile Bësha me Vrapë. Një atakt i letë në zemër më ndërpërë mjeku. Pra dhe shdo njëri, për moshën që kemi, duhet të bëjë atë vizit mjekësore që mos të dëmtojë organizmin. Ne jemi shumë neglizent këtë drejtim. Dhe sot ka përpjekje realisht për ta rikthyer edukimin fizik dhe fizikulturën në një plan shumë më të gjerë se kaq. Por edhe këtë kemi pjesë të bisedës më vonë. Kjo është po, profesor. Kjo është individuale. Jo se është e ndjen njëri iniciativë shtetërore. Ka një iniciativë shtetërore që do ndalemi pak më parë. Un shoh për pak në Bregdetin e Durrësit, më vjen shumë mirë, sidomos gjatë periudhës së verës, shumë të moshuar, ndoshta edhe me baston ke dora, dalin bëjnë ecjen mjes për mjes deri në farveni, sa mund shkojë domethënë një orë shëtitë e rrugës. Gjë e më mirë që mund të bëjnë, sidomos për ata që tha pres obezët. Këtu është rrit shumë obeziteti. Është problem i madh. Hyp zyp në makinë. E ka neglizhuar komplet në vizje në këmbë. Do bëjë një punë me makinë, do shkojë ti me makinë, po heqë vëlla. Shko në kam, që të kushton të se njësit 20 minuta për para? Që në kushton, ose që kushton njërët të dalë në mëgjesërët, të bën një lëvizje, të bën një lëvizje, ose... Favori madhë për qytetarët Durrësak. Ose, bravo, për parëse se fizikulturën, kushtet që ka Durrësi, rralli kanë qytetet të tjera. Më bësh shumë mirë kur jep televizioni në kodat e liqenjës të Tiranë, të moshuar kam fillu të dalin rrugëve. Dhe më ka një farë ndjesie, po kjo është personale, jo e detyruar, dhe më thënë, atër ishte detyruar me kjo punë, pasa ishte në ndërgjegjin e tjetët të zhvillon të atëmë. Sot e kësa dite edhe në zënësit e mi, më bërë shumë qefi, ishë në zënësit e mi, edhe thonë falimderit profesor Nini, që në ka dhanë një edukat që ushtën fizikulturën. Edhe sot e kësa dite. Ashe vërtet, profesor, ashe vërtet. Jo, më falë, unë ishë i takoj vazhdimisht. Bile më thonë, profesor, që këm pi mi kafe? Falimderit, unë një kafe në ditët pi. Alkoholin absolutisht. Edhe këm ka dhënë atë knajsin që unë sot gëzët këtë shëndet që kam dhejte. Dhe dhe që të gjithë, qofshin të mëshuar, qofshin të të eqin, të pak të një orë në ditët, mëse do mëzdoshme. Dhe është e provuar, profesor, se një euro e shpenzuar në edukimin fizik dhe në sport, pra kam parasysh këtu investimet dhe shpenzimet shtetërore, është e barabartë me 3 euro të shpenzuara në shëndetësi. Një nismë të tillë e mori dhe në zgjedhjet e një mandati më parë, presidenti amerikan Barack Obama, i cili e mori një nismë të tillë dhe u përqafua nga pjesa më e madhe e popullit amerikan. Pasi është e provuar nga organizma shkencërisht. Parantesh, këtu janë hapur shumë sala të forcës, edhe për mua është gjë shumë e mirë, po kosta shumë e lartë. E tha dhe profesor... Pra ne, këtu dhe dalë të mbroj tezën e asajtë. Këtu dalë njerëzit dhe më thënë për të dukur, dhe më thënë për të bërë atë, jo mërë jo, duhet të bërë për shtetin të atë. E parë dhe unë nuk është kam shkuar këtu ke salët, por drejtuesit e sallës sportive do të kenë një specialist mëne që të orientojë personat çfarë ushtrime fizike do të bëjnë, se ka për shembull bëj këtu, bëj atë, bëj këtë, bëj të tjerë. Po profesionist. Do të ketë një të tillë kupton ti që të shohë çfarë mundësi ka për shembull. Instruktorët kanë atë në këto palesa të fitness, nuk kanë. Po profesionist janë shumë profesionist, po. Të po flas ku. Të po flas. Për shembull, atë do të ketë një fizioterapist që mund shkojë një që është i dëmtuar. Çfarë do të bëj? Ka të dorën, ka të këmën, ka bërë një operacion në shtyllën kurrizore apo në kashën e patë. Nuk merren palestrat me këtë forcë për të ndryshuar. Palestrat flas. Fal të lutem. Fizioterapisti jam kundër për ta pas. Jo. Pas më edhe ka instruktor që të mëson ty si të bësh ushtrime. A mirë. Ngarkesën, mat pulsin, llogaritë harxhimin e kalorive, kaq. Edhe për atë ushtruesin është gjë pozitive kjo. Patjetër.
Unë e karashua... I thotë më sa shumë, se ti bojë orë gjithë palesën, së pësojmë. Po? Shkonë shpije dhe i futë dy të rriska buka, hapë vezë, hapë mjëzë. Po? Zbonë asgjë, sfitohë asgjë, sepse i kompensove në vend kalorit që i humbe aty. Pra ajti instrukton edhe për këtë menyën të ushqyrit. Para servitës dhe masë. Unë... Që ti rrush e to... Më falë, zotë i bimi, për... Status. Këtu nuk e di, unë t'jap një rastësi, se e kisha afër ku isha në Greqi, një salë sportive. Ajo mbyllesh në orën 12 natës. Për arsye se njerëzit që marrën në punë. Po. Atë punon siç punon gjithë botën. Greku për punë është i mërshëm. Punon, themi domethënë që italianin për punë dhe grekën shumë të fort për punë. Ai le të punon orën 6, do pushotë një orë në shtëpi, më pas që hante ushqimin. Sigurisht. Atë e do shkonte në palestër 10 ditë 12 natës. Atje kishte kushte, do futeshe në dush, lash e shplash, peshqirin dhe me shëme vete, edhe shkon të shpinë në fitë, në orën 1, në orën 7 dhe shkotën pune. Jypte veturit, për shkotën me kilometrat të tanë a larkë. Unë për shëma që shkoj shëm punë, shkoj shëm me 3 ato buza. Në orën 6 njësëm 8 për që e kishëm punë. Edhe mas dite u shtoj shë këte që tonë juve një orë, pse... Në shonë edhe regjimin si shumë të rëndësishë. Regjimi është baza. Baza e... Ushqimi edhe orari i perfekti këtyre të tjere. Ta kam, dalë të kajo e asajt. Ate ti ishte një fizioterapist. I rekomendon të mjeku, pra ato që kishin defekte në trup, e shkon të fizioterapisti. E nuk ishte një shpimi arë zakon shumë. Këtu është... Nuk e di sa është... Këtu, këtu, nuk e di... Vitet e para të fjallë... Këtu ma të evo është problem koncepti, thamonina, se sa të qmimi. Jo, jo, këtu ta kam fjallë... Së zbo akoma po, edukat, kërinia, që të shkoje. Po, unë kam qef të qoj fëmin tim atje, po flasim shuteshi. Po, shdo të bëjun me të pension që mere, ose rog që mere aji, ta qoj djallin e të matane. Pagoj 30 lek moje? 30 lek... 3-4 herë njavë. Ku më falë të shi? 2 njavë, 3 njavë të dëboj. Po ti ishe për ditë me një kosto diçka më të ulët. Është. A kupton ti? Profesore Nesi, cila është lidhja e koncepteve të edukimit fizik, aktivitetit fizik, fizikulturës dhe fitnessit? Tashi në bazë të trija këto që përmendet juve kanë aktivitetin fizik, lëvizjen pra. Pra aktivitetin pra, lëvizor. Lëvizor. Ti duhet lëviz, duhet bësh ushtrime, duhet me mjete, pa mjete, që të kesh një konstrukt mjete, një shëndet mirë. Më efektive gjithmonë edhe koncepti im, duke parasysh edhe ato që kam bërë me veten time gjatë gjithë jetës, për të gëzuar një shnet që deri tash relativisht e kam të mirë, edhe një konstrukt të mirë, aktiviteti natyrës është njëshi për mua. Domthonë, njerëzit duhet ta shfrytëzojnë natyrën, në veçantë këto qytete si puna Durrësit që kanë bregdetin, kanë hapësira, edhe vila deri vonë resurset që jep natyra se është gjinaft mos bësh një vrap ose këtë ecë një dhanini nuk jeni gjendë të bësh vrap ja unë për momentin nuk bëj dot vrap për gjurit se kam probleme me ligamentin pa mo ecën nuk e hek as ditë një orë para ditë një orë mbas ditë bëj dy fishe në saq që në fakt këshillon mjekësia plus ushtrimet që bëj për ditë në shtëpinë time ushtrimet pra ka një lidhje shumë të pazgjithshme njëra me tjetrën. Tjesi zotit, kesi i edukatë, unë e gjyë probleme edukatës e sa probleme ekonomik të mos shkurit në palesër. Para individit, personit, si dhe mos të rive, së më thema dhe tjere dune, dhe ka shumë dhe tjere në mosh 30-50 vjetë që i bëjnë palesër, po janë pak. Po 30 më ta kene edukatë, unë të shkoj të bëjnë, jo vedhëm para verës, ose gjatë verës, po të shkoj gjatë gjithë vitit mundësit, që pa mërështë se ka kosto, edhe ta majtë trupin tim në formë. Si nga ana fizike, bukuria fizike, po edhe nga ana shëndetësore. Ka një, po, do të sfrojmë vazhdim. Ka një iniciativë të re nga ana e qeverisë lidhur me masivizimin e edukimit fizik dhe sportit, sidomos në shkolla, aty ku edukohet dhe brezi i ri. Ju jeni dy kuadra të vjetër të edukimit fizik dhe më mirë se ju askush nuk mund të japi një mendim të vlefshëm lidhur me faktin se si shikon ju këtë nismë, pra këtë platformë të re, të strategji të re të qeverisë për edukimin fizik në shkollat e sistemit tonë para universitar. Pasi qëllimi kryesor i kësaj platforme është masivizimi i edukimit fizik dhe sportit në brezin e ri shkollor. Edukim në masivizim, po. Mund të thënë dëgjoj. Po patjetër, si vlerësoni këtë platformë? Duke ju rikthyer edhe një herë asaj që domthon lidhja edhe efekti që bëri gjithë ajo punë në kohën e Monizit në drejtim të fizikulturës dhe sportit tek njerëzit.
Atje tre gjëra ka vlerat mira për muaj epokë, për i rikëthejnë, pasat e dalu. E para ora e mësimit, që zhvillohet shumë shumë më mirë se sot, nëse ne do arrim, prapë të shkojmë deri atje, po... Pati një degradim pas viteve 90. Nga fundi, pas viteve, pati një degradim të edukimit fizik dhe sportit dhe shkolla. Një tranzicioni gjatë shumë që... Pra, ora e mësimit, aktiviteti fizik, aktivitete pra që bëjshin kështu, masive, drejt, edhe klasët sportive, që dhanë impulsit mënoj edhe në sport, edhe kesh njëri njëzë, edhe ke masiviteti. Këto sot, dhe në këtë moment që ne egzistojmë, pa dalë këtë diskutime, nuk egzistojnë, janë minimum fare. Gati zbohet fare, që të dhanë njëne, s'ka ma aktivitet, zbohet një kërës, nuk bohet një. Leje kampionati me disë kohëllë, me disë ndërmarive, se egzistojnë pare. Ta shi lidhe me atë një thatyve. Pas ju duket kjo platformë, kjo nisme e marrë? Unë personalisht edhe kemi folë dhe kështu veçanti bashkë, e vlerësoj shumë dhe vendimin e qeverisë, të që e është bërë vendim. Ju keni pas i jetë stua këtu e Rauf Dimrajn, ish atlet, punoj që Ministrinë e Arsimit. Sot i Dimrajn, kërë ishë zëvëndës Ministri e Arsimit dhe Sporteve. Edhe dhe gjova ditët, gati gjithë bisetin që zhvidotin, për platformën e edukimit për shkollë dhe masivitetin. Më pëlqen ideja, këte mbështesune, çdo njeri me mend kokë mbështesë, ku ta gjesh, ne të gjithë nuk duam të bëjmë fizikulturë njerëzit, po të gjithë me mend me e thonë, oh, si po boga i vrapën not. Kanë zili, po si janë zot, nuk e imponojnë vetes, se po doj çik vullnet kë punë, që të merresh me aktivitet sportiv dhe vullnet. Pra unë miratova shumë dhe e pëlqeva në vetvete. Se ora e mësimit të edukimit fizik po degradonte. Aktivitetet s'kishte fare. Fëmijët, brezi i ri dhe brezi i adoleshentës po pushtoshin gjithnjë më shumë nga obeziteti. Pra, shkosh në përshkolla dhe tani, ti e unë që ne i lëvizim shumë e sofim, në çdo klasë, supozojmë 30 veta, 10 aty janë pa diskutim obez. Ose dhe mbi 5, jo është qikë më letë se obeziteti, po që i kanë, pse? Janë faktor tjerë, po dusha dhe u mund të qëllëm sa gjëre, po më zdalim nga tema do. Po, pa tjetër. Si që këtë vendimi qeverisë ishe më vërdej gjë shumë e bukur. Të vendosis 3 orë fizikultur për një klasë në javë, është fantastike. Ai s'ka nevojë, edhe mjekësia sportive çdo dhon. Për çdo njeri, jo vetëm për fëmijët. 3 deri 4 herë në javë duhet bësh aktivitet fizik që të ketë efekt në organizmin tonë. Ai bëhet 3 orë mësim. Ku i thonë pa lek, pa gjë, pas i investim. Tashi, a është e drejtë për të zhvilluar ose vetëm merr vendim ti dhe të vehet programi në shkolla për të? Do të ndalemi, profesor. Kjo është gjë shumë e mirë. Primar dhe një mendim profesor Gajdes, si shikoni këtë nismë, këtë iniciativë të re të qeverisë me këtë platformë të re të edukimit fizik në shkollat e sistemit ton para universitar? Thënë të drejtën, kur kam ardhur këtu, domethënë për të qëndruar përfundimisht në Shqipëri, në qytetin tim të dashur, në 2009, fillimi dhe pas të 2009, për shtypja parëm që kam parë në përshkolla, kalim të dikëshu, jam shtangur, të më, edhe të thoshe si arritëm në edhe të në këte gjendje, se kisha shumë vite që jetoshe në Greqi dhe nuk e dishe se zhvillosh edukimi fizikë shumë. Kisha një farë ideje, në më të këshu, në takime shokërore me shoko kur visha këshu, dy orë që fizikultura zhvillohet, po ta themi se zhvilloheshe, duke dhënë një top, luj volejbol apo luj basketbol. Komplet formalisht. Programi si zhvilloni, a pa Konstantin më thoshe për lere me të shikë shuta. Po kontrola, ku shpyt për sportin, qëto më të shikë shuta. Po mirë, ka seksion arsimi, apo dejtori si shqyë të shqyë të kontrola, tha. Sa e më këtu jo njerë, tha. Të pak në shkollën e infrashe, që kisha debulesh, dhe më thamë që kisha jetuar një farë kohë shumë të gjatë, për afrin 10-12 vjetës në shkollë atje, edhe me nostalgji kam shkuar atje, kam takuar, shkolla bërë, shkolla në infrashe ishe, kisha metu me 4 qoshe të mujë, që unë e lashtë 8-19 dhe me 3 sala sportive. Një program, dhe më thamë një shkollë me një bazë materiale shumë të fuqishme atje, që i një ormësimi bëshin 3 klasa. Forca, volejbolli, basketbolli, gjimnastika. Gjimnastika ishte komplet një, në më të me zhvillu një kampionat gjimnastike. Nërsa sot... Pra tranzicioni kalujemi një degradim... Shumë. Si gjitha fushat e tjera... Përfundimisht, ideje që ka dhe Ministri e Arsimit, edhe mund përkjo shumë, më ledhe që bërë zonja Ministre, Arsimi Shojmë Nikola,
për t'i dhënë një impuls zhvillimit të kulturës fizike dhe sportit, sidomos në shkolla. Edhe vendose 3 orëve në shkolla, do të jetë një, domethënë një diçka, një impuls shumë të madh brigjitori tash. Por ama vetëm gjatë kemi, në rast se mësuesi fizikulturës nuk e ndjen përgjegjësinë për atë që është besuar, këtu nuk ka gjë fare. Duhet të jetë pasioni, pasioni që ai të punoj për të dhënë mbi gjitha diturinë që ka ai, për fëmijët nesër të zhvillojnë, ta zhvillojnë vetë fizikulturën, për të krijuar një farë ideje për domosdoshmërinë e shëndetit atje, edhe plus pasaj të dalin dhe talenti për atë që bërë. Por ama rritjen e kësaj pune e krijon gjithë baza materiale. Patjetër. Edhe këtu pasioni i edukatorëve të edukimit fizik sigurisht është njëra anë dhe shumë e rëndësishme. Sigurimet njerëzore janë shumë të rëndësishme, por ana tjetër është profesore Nesi, a mund të kemi një implementim tërësor dhe gjithë përfshirës të platformës së re me kushtet dhe terrenet të cilat kanë shkollat tona? Sa i mundur është ky implementim? Pra, siç po thoni ju, minusi më i madh i kësaj iniciative ose vendimit qeverisë, që është shumë i mirë, shumë i drejtë, po puna ti thu ose ndron të bësh shumë gjëra, po realizimi pasaj ngjet sepse ti ke pengesa po i quajmë në këtë moment objektive. Reali, në këtë rast është pengesa terrene sportive. Unë vlesën rrallë pari herat e ndërgjegjen e mësuesit që ja tha dhe Nini, se po s'desh ti. Ajo është më e rëndësishme. Të punosh aty, ti ke palesë të rresh aty, jepi top, bë futboll, shko gjithë në këtë klubi, se s'kërkon njëri llogari. Patjetër. Po punoj mësuesi, unë shoh kjo ajo shkolla kam mëmendë, ajo është shkolla Bidrije Bibizi që kam shtëpinë aty. Një bord vogël kanë mëmend. Po të dy ato mësuesët bëjnë gjithmonë orë të mësimit drejt, lëvizur nga uniforma, nga nxemja, vrapi, gjona, ushtrime, kështu të përgatitjes fizike, e deri këtë o tema, i çik voleybolli, çik basketbolli, çik, domun i bëjnë ja mësuesit ndërgjegjshëm. Kurse në përgjithësi ajo që është një pengesë e madhe për realizimin e kësaj që noshta me kalimin e viteve do realizohet një investim, pra, janë terrene sportive. Nuk konceptohet sot në botë, në botën moderne plus, shkollë 8-vjeçare, 9-vjeçare që është tani, pa një palesër. Pa një fushë, domethënë ku jetë mrena edhe mini futbolli, edhe basketbolli, voleybolli. Po si të mos palesër. Apo ku mund palesra, mungohet tërësisht baza materiale. Ajo është tjetër se do ta thonë edhe atë palestra herë se edhe ndihmë, ja, është ftofët BSC. Ku do bësh? Edhe voleybollin, edhe basketbollin. Edhe ato orë që gjeti këso fitës, jo, i bën aty palesër. Tjetër pajisë, pra. Sigurisht, sigurisht. Se këtu dal kjo që ju e përmendët, pra që baza materiale. Tash shkollë pa topa, pa rrjeta, pa gira, pa shishe, pa gjëra litare që duan, se janë gjithë element që edhe i nxisin zanse, edhe i zhvillojnë edhe bën të larmishëm orën e mësimit. Ti s'ke fare nga ato. Sot dhe mendojmë se normalisht profesor Gajde, normalisht kjo platformë do të shoqërohet edhe me një rritje të interesit të shtetit me investime në shkolla sa i takon terreneve sportive dhe bazës materiale, pasi janë të dyja të lidhura ngushtë. Mendoni se ky interes do të rritet pasi ta themi të drejt interesi i shtetit për sportin dhe edukimin fizik ka qenë në nivele mjaft është një plus na thon zero. Është një pyetje me shumë përgjegjësi edhe një përgjigje shumë domethënse që mund t'i japë ministria. Dakord, e bëm një program 3 orësh atje. Ky program si do të realizohet? Mbi çbazë? Mbi çbazë? Me katër qoshet e murit të shkollës? I përmeni zëti Bimi. Si do të realizohet, qofë se nuk e një qa programi do të ketë. Do të ketë volleyball, do të ketë basketball, do të ketë atletik, do të ketë judo, do të ketë mune, do të ketë ping-pong, do të ketë sha, do të ketë gjërat e tjera. Programet mund të mos mungojnë, por problemi është implementimi tyre po, në teren. Këtu ta kam fjallë. A do të kemi në rritjet interesit për t'investuar? Unë, pa tjetë, unë për shumë kam këte ide, ideja ime. Po. Shkolla ose Ministria Arsimit t'i bëjë programin mbi bazën materiale që ka vetë shkolla, konkretisht. Marim Dursin. Po. Konkretisht. Shkolla që kanë palestra, tërë në Gjej Kastrioti, në Infrashri. Po. Shkolla Babameta që është bërë, më thënë, që është bërë një salë sportive shumë moderne në spital. Po, ka dhe të palestra shumë të mirë. Po, për ne për të flasë këtu. Ama në këto shkolla që janë palestra, çfarë ka kushesh ka? Ka për basketbollin, po të vesh një trajner të mësues fizikulture me pasion basketbollit. Ose edhe një trajner
që të zhvilloj komplet program basketbol, të hapes një formë klasë sportive, më falë, të hapet një klasë sportive për basketbolin, si që hapëm një datere për shumë, si që ka qenë më përpare, e kam përgatitur një pyetje të veçantë pra rihapjen e klasëve sportive. Për shumë, për ne thashë un program që morë do të bëhet mbi bazën e kushteve reale. Kushteve reale që ka shkolla, atë që ta ku do bëj un tash program që morë kur s'kam palestër. Që zhvilloj program që mund të ketë atletik, mund të ketë. Për shembull, shkolla që e ka Ish Krisaj Bashnjaku. Atë të hapet një klasë sportive. Pse? Ka sa 2000 afër. A kupton? Ose shkolla industriale. Gjithashtu janë një pegu më shkollës që kanë dhe terenet sportive afër. Ka dhe terenet sportive. Për terenet sportive që janë krejtësisht të degraduara në terenet ku flitë ju profesor. Absolutisht, këtu në kemi fush basketbol dhe ku të lënë fëmijën në kohë në lirë. Ato terenet sportive janë tërësisht jashtë funksionë. Unë për shof të ashtë i këtu që ku herë dhe këtu veqit, të thëmë si që nuk ka një fshesh sportiv më rrasin e fundit fare. Këtu në fund të, atë ka një fush basketboli, ke bryli që i thonë ato më tani, edhe knaqë që ku shishë në fmi të lujtë basketbol. Ishe dy koshë basketbolu, nuk ishe për masat mëlajnë, po dy të bejnë shkoj bo palati, pritë më mëla. Ku do lujtë këj fmi? Kjo është pasta është një qështë në vete. Ku do lujtë këj fmi? Terenë sportive. Mendoj të fare në pikë dhe. Për ne për të thamë pak më parë. Qeveria ose organet kompetente të çdo qyteti, do të shofin kërësisht ndërtimin e terenës në kushe të lirë, dhe më dhe në terenë të lira, ku ka dëndësi populate, ku ka fëmi. Ato thëmë pak më parë që interesi i shtetit për sportin dhe edukimi fizik ka qënë në nivele shumë të ullëta. Iku ajo, të shi po flasim për të ardhmen, po flasim për këte tre oshën që thoni juve, për mësimin e fizkulturës. Pra mendoni se roli i shtetit do të jetë shumë aktiv në investime, flasim. Pa tjetër duhet të jetë, si do rëzit të gazetari. Është i pamundur, le ta themi, implementimi tërësor në të tilla kushte. Ti bërë programin, përgjigjet ti programin. Më falë. Po, është drejtë, është kushtë drejtë. Si të realizojnë këte? Unë jam pësu fizkulturë. Më thuj të është zote minister, pa themuj. Një bazë materiali që të realizoj programin. Po ma më theshën topat. Topat fëmit i binë me vetë në shkollë. Po i bleni, ose i bleni gjithë. Ose është një klasë komplet ka topin e vetë. A u kuptoni? Pa do të jetë një rol shumë aktiv i shtetit për ta implementuar këtë platformë. Po nuk derdhe fonde për zhvillimin e kulturës fizike, është shumë e vështirë. Tre oshë shumë e vështirë. Fillimi do të jetë i vështirë, por ama dalin na dal. Edhe i parantez vogël. Duhet të ketë shumë kujdes programet e fëmijëve të parashkollor. Se me sa kam kuptuar dhe kam parë në televizioni, u japin vetëm sistemi nervor, jo do t'jap edhe kalitet fizike. Lënë të lëvizore që në kopësht, sidomos në kopëshet të lëvizore, dhe më thënë të kur janë 3-4 vjeqare, qofshin ushim, qofshin kopëshet të para përgatitore për këto më tanë. Se jenë bërë, mësa kam parë në për televizore, dhe dhe në tavullin, lënë e gjithë, jo, tjetë dhe të rendë vogël. Me lënë i zbavitëse. Është plotë si është e vërtet, profesor, dhe e rëndësishme është që diçka po lëviz për mirë për t'i dhënë një tjetër impuls dhe dimension edukimit fizik dhe sportit për shkolla. Për derisa qeveria vendosi të rrisi një orë se para dy vjetë ishte hequr farë vitin e dytë dhe... Së është vetëm qështë e një orë, është tek seriositeti i të bërit orë fizkulturë. Po kjo lidhet me... Pra kjo është me rëndësishme, nuk është thjesht shtimi një ore. Jo. është seriositeti... Seriositeti, për këte për tamë, se para dy vjetë, në shkollë në një frashe, ishe që orë e fizkulturë, zbëdhe fizkulturë gjithë djetare dhe i katër. Pikrisht. Në punë. Po ka të bedhe me vullnetin e shtetit. Pa tjetër. Se dhe një mësus fizkulturë. Kjo është e gjitha. Kur shikon mungesën e vullnetit, shtetit, është të neglizhoj dhe e varë. Të neglizhoj dhe nuk e tjeta që produktit. Kjo është timi tre orëve, do të rrisi, do të kërë mundësin e kryimit të klasës sportive në bibazin e profesioneve, e profileve të sportive. Edhe me qënë se u hapë dhe kjo tem, profesor Enesi, si shikoni rihapjen e klasave sportive, pasi po flitet shumë që të rihapen edhe një klasat sportive, si që kanë qënë diri para viteve 90.
Unë e quaj jo të nevojshme, po të domosdoshme, rihapin e shkollës sportive. Ne jemi një brez si ti, edhe ti më në menë shumë, nga të gjëre që klasa sportive kanë qenë shumë produktive. Kanë qenë ato që furnizonin ekipet e të gjithë sporteve, e si të mos sporteve me to, dhe më thamë, pasër bëllë, volleyball, me element... edhe atletike, me element talente. Pra. Pa, pa tjetër. Që s'pi ka të qenë shkollë. Që i bote 4-5 orë fizikultur një javë, pasër bëllë. Parantes. Durrësi ishte qyteti parë në rubrikë që hapi klasa sportive, gjimnastik, basketbol dhe not. Edhe atletik, më fal. Këto katër lloj sporti. Mbi bazën e kush e kishin shkollat? Në infra, më fal, në Kospiru, që e kemi tash, më fal. Po. Ka kaluar pjesën e madhe. Aty kanë jetuar. Karrierës. Hapi pse? Pallati i sportit ishte 20 metra larg. Po ishte me bazë materiale komplet për zhvillimin e gjimnastikës. Pra ka qenë një menduar. Aty doli Mimozaristo, mjeshtër sporti. Doli Lashardo e mjeshtër sporti. Në ndërtimin e dy mjeshtër sportit, më falë, e dy mësuzë të fiskulturë, të mërfishtë e mjeshtër sporti në gjimnastikë, edhe Arqiklemo në gjimnastikë. Flasin pas taj për Manjanin, në atletikë në shkollën në Mirele Manjani, kampion e Europë, kampion e bote në shtisë. Shkojnë në Greqi, pse shkojti? Pagoje. Më fal. Pa mos vlerësimi. Po flas sporte të tjera. Niko Përfkolla nxori basketbollist nga shkolla Krisaj Bushnjaku, 7-ndori e vjetra. Krisaj Bikrodhili me notën këtu nxori notar se kishte pishinën atë detin këtu afër. Kjo është vërtet profesor. Atë, kështu që mbi bazën e kushte u kriju klasa për tash. E tha ajo që shkollën sportive është baza e nxjerrjes sportive për të ardhmen. Për të dhënë mundësi të vazhdoj mendimin zoti Enisi, po. Pra siç e thash, domosdoshmëri, domethënë që të kesh, domethënë sa më shumë klasa sportive, në sa më shumë sporte, sidomos në ato sporte që përshtaten me kushtin që ka X qytet apo fshat, Durrësi ka detin, ka këto stadiumet e natyrës, ka të shpërish. Pra është provokë jo me fakt, jo vetëm tek ne, por edhe në vende të tjera. Ndoshta jemi të vënuar në këtë proces. Shumë të vënuar. Kjo filloi pat njerëz që si duket ja shtin vesh kryeministit edhe ai e bëri vendimin, ministria pas e bëri platformën. Unë gjë kam tash tek ata sportive. Po. Nëse është një herë domosdoshme për orët e zakonshme, thjesht edukim fizik, baza materiale dhe terrene sportive, në klasat sportive bëhet 10 herë më domosdoshme kjo bazë. Pra, do t'i bësh basketbol, një klasë sportive basketbol, në X shkollë, 5-6 orë që se bëjnë, shumë ato t'i fizikulturë, dhe më dhënë, këto klasë sportive, që e kanë më të avancuar programin, aja do bazë materiale, do terren, do palesa, do topa, do uniforma, do kputë atlete e tjerë. Që sot për sot të janë, unë për them zero, jo janë dobet, për janë zero. Me një vullnet të shtetit, gjithçka është mundur. Nuk ka gjëgjës, gjithçka është mundur. Sikur se u kthye edhe serioziteti i orës fizikulturës, ashtu edhe mund të rikthehen përsëri të tjera procese që shoqërojnë këtë platformë. Unë po i rikthehem asaj se përmendëm, kishim mendë për matet antropometrike, që është një, domethënë edhe Rauf Dimraj e përmendja ditë me juve në atë emision. Po, është vërtet. Po, vlera që i ka dhe mënyra si i kanë qelluar këto me këto programe deri. E ju lidhni me platformën e re apo me avantazhe? Me platformën e re. Po, ka avantazhe po, shumë shkurt. Pra, matet dihet që edhe në kohën e monizmit e kemi bërë neve ato. Po ne vlerë të madhe nuk kishim, kështu se bëhej formalisht që matet antropometrike, nëse tregon vetë nxënësit dhe prindi nxënësit interes si po zhvillohet çuni në këto për masat antropometrike, gjatësi, gjerësi, pastaj për masat treguesit fizik, domethënë kërcëshmëria, në lartësi, në gjatësi e forcë, nuk ka interes. Tash do i kam vu, po me zë jova të natën ka shumë element që ato e ngarkonin shumë punën e mësuzit me nxancin. Ishë lojt dhe kontrolës matës që për mu janë të paralizrushet të pak të nësot për sot. Sot për sot edhe... Po mund t'jen të domozdoshme. Të domozdoshme matës duone. Ju jeni kuadri vjetër dhe ju keni vlerësimin tënë, sigurisht po. Jo, nësë jam se i njëroj fare, por unë them që duhet t'jeni që më të kuvizume. Që t'jenë të realizuar. Pa më të thjeshtuara, më të thjeshtuara. Të kenë më efekt ke fëmija dhe ke prindëse. Një prindë rregull interesohet thash për zhvillimin. Patjetër. Te desha ta kishim si pikë kështu. Patjetër. Profesor Gajda, për ta lidhur pak këtë pyetje me ato terrenet sportive që ne i lëm dhe i kemi lënë më sakt në mëshirë të fatit,
ju keni qenë dëshimtar në ndërtimin e tre impianteve më të mëdha sportive të qytetit, siç është Pallati i Sportit, stadiumi Niko Dovana dhe pishina e qytetit, një pishinë e cila sot dihet se çfarë drejgjeje është katandisur. Na sillni një kujtim, ju lutem, lidhur me këtë periudhë. Them të drejtën, në radhë parë ke gëzoj respekt më të madh për ish mësuesin tim, Mustafa Qeshil Kupën, se më edukoj që në bankët e shkollës si mësues kujdestar në teknikum e fizikulturës, më afroj nga kavaja në Shijak edhe në Përndurës, dhe u bëra bashkëpunëtor e tij para 17 vjetë në drejtim të kulturës fizike dhe sportit. Gjithmonë më kam bajtur afër, dhe çdo mendim që kishte, merte miratimin tim, jo se unë do t'ja ipsha atje, po më thonë dhe si t'ja bëjmë, qështë t'ja bëjmë, si t'ja bëjmë, që mund bëjmë, që mund bëjmë. Unë i thoshtë e këte që Mustafa ti e kryetar fizikulturës, që mund t'ja punë, jo, tha. Një mendim i jote mund t'mi api edhe mund që të ti. Mbi të gjitha thashon, çmendim ke thashon. E filloi ti flas për ndërtimin e pallatit të sportit. Si lindi ideja e zotit Qirkupa, ndjesh pas atë ku është, për ndërgjy një pallat. Ish komiteti i partis, sekretar i parë, shkon atje dhe çka ke, kam një ide të bëj një pallat sporti. Po paret ku i gjetha? Po ti do më japësh mua? Më më thëmë flisë se... Ka qenë i rezervën, do këtë? Jo, Rita Marko. A, Rita Marko. I tha, ti do më japër, po ti e i qeveri, thësë, që mund, tha. Në va, në tarbiroje. A, po të ndi, që, po si e ke i dente, edhe i lindi idea. Ish hangari i aeroplaneve të amfibë, hidroplaneve të ke shkolla sot në Mujëllë Qinaku, të prishëm atë, të bëjmë prete, të asfërsen të është gati, tha. Këtën, që i tha? Po si tha, bëj projektin thaj, edhe me punë vëlletarë, me punë të punës fizike, nuk e bëjnë, edhe mësus të fizikulturës, hypshin në larsi rrëth 15 metra lartë, atje, të pa lidhur, të jemi realista, duke pas parësus që mësus, edhe ato vidat, ato të ojzis mund të ose pritë që me sharë, në ndërtimin e mësus të Ruf Kazazit edhe Idris Qinarit. Ato ishin, Idris ishte, punojsh edhe bashkë me Ruf ishim punojsh të Komitetit Fizikulturës. Pa ka qenë sakrificat më dharë, të thimë. Ato hekura, u shmëntu në prejnë në poshtën, ishin të futë në themele, e dorëzun ke kampi, ke më falë ke fushë e në parkot në Kospirë. U gurmullu në gjithë të te, erdi zoti, rritë e thaja, këto të këto, me këto dhe bëjmë sidhe, pa thaja, një shtyllët, shtyllët, po, kjo që fillimi, se aty duhesh e ke parasysh jo muret e këto të tjetë. Është një impiant i tërë ndër më të arriturit në Shqipëri. Pallati i Sportit i Durrësit është edhe shumë të sotë. Ai, sa kur të bëj projektin, u thirë Vlash Goga, vllai i Dhimitari Gogës, ishte edhe një sportist, por nuk e vazhdoi shumë. Edhe për këtë ka shku në Greqi, ka marrë një projekt, do të thënë, arkitekture më tepër. Edhe façadë që është këtu sot, është një hotel në Greqi, me sa kam parë unë kushkova atje, e pash një hotel shumë modern, në qendër të atje. Kështu që u bë pallati i sportit, edhe është bërë me punë vullnetare të nxënës të mazdita, ose punë fizike të tjerë, duke mërë tulla, duke bërë këto tjerë, duke gjithë të tjerë, dërsa u bëmë një skelet, një pallat madhështor, i pari në Durrës, mas pallatit Aslanërusi në Tiran, partizani që ka qenë pasaj dhe atje të lënë, nërse punëtove a i pallati i sportit me miratimin e që komitetit partijës. Dikur punëtori, sot Ramazan Jala. Edhe... Profesor Gajda, më falë që ndërpres, në arkun kohor të sa viteve u ndërtuan këto tre impiante njërin pas tjetrit, pra pallati i sportit, stadiumi dhe pishina e qytetit. Të gjitha këto janë ndërtuar në një kohë shumë rekord. Pallati i Sportit është ndërtuar stadiumi, edhe stadiumi që është shtatën, bashkë me Pallatin e Sportit në 69-ën, për 2 vjetë, 2 vjetë njëri, 2 vjetë tjetëri. Edhe të mendosh se qëfar shpenzimesh kërkojnë këto dy impiante, dhe të mendosh që ne i kemi sot terenet, dhe nuk arrim të paktën të i kthejmë në normalitet, kjo është vërtet... U bë dhe pishina, është pa falshme, është pa falshme. U bë dhe pishina, edhe... Ajo pishin, kjo e madhe që është ashti që është rënë më shirë të fatit, aty ishte, është 50 metrë, normal, ajo kuptondi, dimensionat olimpike. Edhe
Atë e ka bërë Ilja Zareka, ish sekretari partisë Durrësit, po, i tha, bëjë, tha, e, po si, tha, do të ndihmojnë, edhe ndihmojnë qeveria, bëri pas. Ai projekt ka qenë për të mbuluar me të shkallë, jo më tanë, vetëm me te pjesën e përparme këtu më tanë. Ideja e dytë, pasaj, më shumë, bëm atë që është, që thoni ju e skandalizu fare, që është bërë më faqë për shprejnë plerë. Kupton? Ka shdo këtë gjithë të tjerë. Ajo ishte e mbuluar komplet. Ata mirë që kanë vjellë ato hekra, që di. Ju jeni njërës të sportit dhe nuk e di, besoj se keni parë sot pishinën e Durrësit, se në që gjëndje është, pavarësisht se nuk jeni të lidhur drejt për streti me sportin e notit, po si ndjeni, profesor, kur shikoni atë degradim dhe atë përdhosje të këtyre njerëzve që kanë punuar për t'i ndërtuar dhe për t'i mirëmbajtur këto vepra dhe impiante sportive? Them të drejten, aty janë bëzhvillu kampionate kombëtare dhe kampionatën, jo kampionat, po takimin ndërkombëtare me kinezët. Në këtë pishinë. Edhe kinezët të nëqitës me ujdetë, se mërë në mesh me elektropompa 500 meter në thellësi, punojshin 9 ditë të me qarkullim ujti. Rritë gjithmonë i pastër. Kishin 4 punëtorë që punojshin për atë pishinë. Si ndjeni sot, profesor, kur e shikoni atë degradim që ka pësuar e ndjeni? Juve, ka një mos interesim tjerë zakonshë. Unë nuk e di se si e dalin ekipet Durrësit, që kam patër, kem shof një kampionat noti, bëhen të shine për pishinet e Tiranës. Ku ka? Ja me sakrificat e prindrëve që mundohen të... gjithka me sakrificat e prindrëve. Për ne, thash edhe unë, për basën më thejale, është bazë për të rritë cilësin sportive. Këtu është. Ate dëndëshin, se ne kishim ekipi zingjirë në atë kohë. 7 ekipi zingjirë me artë të reduktu më dyrë njavët bëshin. Po të lënë mundësi njëri tjetërit të mundësi. Po, dhe sa shko që gjithë të tjerë. Êshtë e vërtet. Profesor Nesi, për të marrë dhe një mendim tuajin lidur me atë impiant sportiv, si që është pishina, si kuadri vjetër i sportit dhe edukimit fizik, si ndijeni kërë shikoni në atë gjëndjet të krecisht të degaduar? Se edhe unë i majmen gjithë thë aktivitetet që janë bëhat bukurit që i kishe e pëshin, pa mërësit që e zbuluar, po bëhëshin të mamë aktivitetet, i sësit që zbëhëshin i dhe një e këdo. Ati kanë palatë e sportë këtu, ta shqit vje vdekja, aty ke vështirë të sofi që më të mësë mërzitës e të bëhësh, të bi humori, me jërë sa për shkonë. Legjo që thonë e pishinat dimerore, ke i 25 metrë që. Ajo mbeti mbeti projekt, mbeti ashtu i pa projekt është pjesë e zboka mbi barje, më ku mbi barje është treguesi më i keq i degradimit. Parantes, më bën përshtypje shumë kjo gjë që drejtuesit e pushtetit qendror në Durrës, të paktën pushtetit vendor. Vendor të Durrësit, vendor të Durrës, më fal. Si nuk ka lënë njëherë ta shohin atë pishinë ose këtë bazë materiale që ka sporti atje. Ka një inspektor vetëm, drejtoria e arsimit në Durrës. A i do merët me gjitha këto probleme? Po klubit e uta, më falë, po klubit e uta. Nuk është i përkupuar për këto loj sporti, për këtë loj sporti, që Durrësit ka shkëllqyër në bile, jo vetëm kaqë, po dhe ku ishin dzatër, pa o bërë pash, ajo, i bëshin të curilat, kampionatet e notit. Në porta janë bërë dikur. Në porta janë bërë dikur në vitet 70, mitis barkave. Barkën e barkëte, bazamenti ishte prej fuqijave, atë lëvishin sa ato në manlushin, dhe një metër, shkon të litari, vishin litari të matani, thyshe rekorde tjere tjere, për kishe masivitet, kishe cilësi. Për sot, ku ka cilësi? Ku e notët? Ku e mishët e sportit të notit të Durrës? Ka një rënjë të përgjësit të sportit? Me Kastorit Karabuqën, me Koqa Fezollën, me Krisa Begrodhenin, tajne, e tjere tjere, e Niko Kuranin, e tjere tjere tjere, me Mota Bekredheli, atje. Ku janë këto? Ku janë femër nuk diskutoj që s'ka notare Durrësi më të shumë? E kuptoj keqardhjen tuaj, kur shikoni impiantet të tila të lëna krecisht në pasdore, jo vetëm pishinën, po edhe impiantet e tjera. Pas e keni qenë dhe dëshimtar i ati vrulli, i ati asaj dëshire të atërshme për ti ndërtuar dhe për ti mirëmbajtur këto impiante, për të kryuar dhe kushtet, pak të në kushtet bazë për një aktivitet sportiv normal. Profesor, në fillim e tue, ju keni qenë dhe gjyqtar volejboli dhe trajnerë për pako. Madje me një aktivitet të veçantë, kam tu dhe një fotografi, keni qenë dhe në Kinë, ku keni qenë pjesëmarrës në një aktivitet
zyrtar atje. Me ekipin profesorë të trivet që përgatitet për të shkuar në lënën të Mesdhëut, ku do merrte pjesë edhe Shqipëria në 53, në më fal 1973-shin atje. Edhe për të përgatitur, qeveria ra dakord me qeverinë kineze që shkoshin bëshin stërvitje atje për të përgatitur në Korrik, që Korrigush kur bësh, atë shkoshin atje. Fatkeqësisht ne shkuam atje, u përgatit ekipi kombëtar, edhe nuk shkuam në lënën të Mesdhëut. Unë shkova si gjyqtar voleybolli atje, që më kanë ndihmuar shumë. Kryetar fizkulture, atje shkoi te Vez Lelo, ish sekretari i parë i Rinis Durrësit, edhe bë kryetar i komitetit fizkulturës atje. Ja di për shumë faleminderit që më çojti atje, plus edhe kolegu tim Qemal Shalsi, ishte kryetari federatës së lënës me dorë. Edhe mbi të gjithë edhe një tjetër ish bashkëndërsinim Said Veseli, shefi kuadrit të në Ministrinë e Arsimit. Edhe këtu isha e që interese që ekipet tona servitëshin nga shtetit kur përgatishin për narenë ndërkombëtare. Ekipet e voleybollit kanë shkuar, ekipet e natit kanë shkuar, ekipet e basketbollit kanë shkuar, kanë shkuar. Shtetit vetëm Kinse, jo shtet tjetër, në Kinë vetëm, periudhë që kishim ato marrëdhënie të mira. Ne ishim të izoluar në atë kohë, ne vetëm me Kinën, po kishim, po, erën trajnerët kinesku dhe punushin, dhe më bërën seminare me trajnerët vendas. Këto gjati eksperienca juaj si trajnerë dhe gjyqtarë voleybolli? Unë gjykimin e kam ndërprerë në denë në fund të viteve të 91 parë se shkoshën në Kinë, atje. Në 59 në Spartakiadën kombëtare të parën në Tiranë, si gjyqtarë i voleybollit, në 3 Spartakiadë, në 74 në 79, ku Durrësi zgjatë gjithmonë vend e parë të dytë. Gjithmonë me Tiranën, me Shkodrën, me Korçën, me Partizanin, me Dinamos, klubet më të forta. Kam gjykuar disa neshe kategori së parë, kategori së dytë në të gjitha qytetet e Republikës. Kam edhe në një kam marr pjesë të dy takime ndërkombëtare këtu me kinezët, qoftë në Durrës edhe në Vlorë. Atje, edhe kjo pastaj e përfundimi shkova në kinë 73-shën dhe po vetëm i gjerë që unë kam pas luft shumë të mëdhaja nga qendra, arbitrat e qendrë, ish komunista që më veshin bryrët gjithmonë. Unë këto i kam marrë vesh vonë nga ish kolektin mi gjyqtarë atje e ke pas të keqen nga drejtuesit e kolegjumit të gjyqtarëve të tematane. Edhe gjithmonë i pare ose i dyti kandidat për shkuar në Rumani, për neshën ndërkombëtare, që i bëshin të Balkaniadat, atë në një kampionat europian që ka shkuar njëri tjetër, edhe ishte ajo lidhja, se ishte, do të ishte atë të kuqën në gjept, që të shkuar shetim. Edhe kështu që gjithmonë, po fatmirësish, nga di për ndere, Dursak dhe për flasë shutashi, edhe kolegu tim që Malshalsi, që më qëvëti në kjerë, edhe bilim tha dhe këte, do shkosh në Rumani, tha, një kampionat europian 5 ditor, apo do shkosh në Kinë të rish një muaj, tha. Ju kë zgjodhët atë? Unë zgjodha Kinën. Ju pëlqeu kozizatja, e preferuat, apo pëlqyet shtetin jo, kinez, jo, e mundësit që ju do t'ju ofrojnë duke marë parasysh atje, si emër mund të rritë të shaktu në kampionat europian 5 dit, kuptoni, si gjyqtar atje. Por, duke marë parasysh këtë problem që me Kinën ishim, se atje do rishi qikësi i ndryllur në Rumani. Ishim më, pse do kishe... Ishim, Kinën ishim bo vlezër, dhe në shtetet vlezër, po. Por se nërsa me shtetet e lindjes, ishe prapa jo rryma sovjetike. Pra do të dieshit më mirë në Kinë. Ishim më i lirë shumë, edhe pash vetën që ishë shumë i lirë. Në shumë... Edhe në fakt se i trajtonin në ishë mirë gjithë lojët e sportistët që shkonin në Kinë, ato në kinesët, po? I mbanin jërë zëgonisë mirë. Me nuk, kuqe, nuk e merë do të moment do më në shfarë dashurije kishin për neve. Nuk e ke ide në flasë për shtatët. Sigurisht, pra ato vite, pra i jeni ndjerë mirë të themi. Si shpitimi, nuk ishin problem, do më thanë, këpëtë. Kudo që shkoshin vërruritit më dhaja, kudo që shkoshin... Për shqiptarët? Po, stadiumi ku kam, që unë fatkesisht nuk kam, i kam, po mi kanë marë, nuk e di se kush është, kam pas një tuf fotografish atje, në stadiumet plotë. Unë nuk arroj kur stadiumin e Pekinit, kur kam arbitruar dy ndeshje, njeri parë, njeri dytë,
edhe është një ndër rezultatet më të mirë të ekipit tonë kombëtar të Trivet. 9 ndeshje, 5 fitore, 4 humbje. A kupton ti? Po të shkosh në një stadium me 18,000 spektator, punëtori i Pekinit domethënë, një gigant, po të them kjo i vërtet. Nuk flas për sa ato kampat të sportit të tjerë në ato qytete të shkum neve. Shanghai, Hangzhou e tjerë, tjerë, tjerë. Po ishte dashuri ishte sa ju shmrenë ato sa shishi flamurin shqiptar aty më në dorë të kit ngrishin në kamp. Bërrit e shumë më asë vërtet. Profesor, që nga viti 91, pasi latë dhe karierën tuaj si mësues i edukimit fizik, pranë shkollës mesme në Infrashin në Durrës, shkuat emigrant në Greqi dhe pre, gati 17-18 vitesh qëndruat atje së bashku me familjen tuaj. Ju lutem, në thoni diçka për periudën tuaj si emigrant në Greqi, në sinë disa kujtime rreth kësaj periude. Sa e vështirë ka qenë për ju? Një gjo, ti të shkosh emigrant në Greqi, është një inisiativë shumë e madhe. Të pak në përmoshën që kisha unë, unë kam shku 54 vjeç në Greqi. Shkova për turizm, për qef, për të pa, do më thënë, që isha, kisha një pintim në Greqi. Ishin hapët e para që u hapën rrugët me në hapë njëshin, Europën. Në vitë ku kam, për të më teta që dalim parantese, shi, atë e ishin rrët 1500 veta që i këshin dalë drita e vizës për shku në Greqi. Unë i kisha unë në shkurt, me dolin korrik. Për shku në korrik. Ka qenë ato rallët e mdha në ambasadën greke bravo, për të marrë vizën. Po, kur ka dalë gjithë ato vite. Kur ka dalë një semnore, kam shku e kam përda bashkë me shokun tim, kësoj të raqë më njëzim, kolegë në shkollën e falë, kullëm të dy bashkët e ne, bile për thënë datën 23-28 shkurt, kam hudhë lutjen kërkesin, edhe më ka dalë me 18 korrik. Si përfundim. Atje, gëzimi ma shumë për 3 muaj. Mu dhe ati tjetë. Pa kështë një vizë të mujore, apatë të regullë. Të mujore. Nuk pyse ku do shkosh, ku do shkosh, mi aftoj që... Se vendosët të qëndronit atje? Pasi ju ishit një personalitet i sportit në... Ishtë dikush i qytetit duaj. Unë shkova atje për të parë një pintim. Se ishe në Greqi, kështë shkua nga mund shkurt mars të ati viti. Edhe kisha numër telefoni ku të shkoj, edhe është unisa për atje. Nisja ka qenë shumë tragjike për mu. Si përfundim, nga Kakavia, deri në Athinë, natën, për shtypje parë më doli, ajo, thuje, balë për balë. Amfiteatri i Athinës i vjetri fare, kolona. Koloseo. Koloseo. Ishte gjë me ndryqim, që ku ishte ditë. Se rruga që, në gjithë drejtimet e shmun që jenë gjithë rrugët, 5 rrugë kërësoj që ka Athina e larpe, të kisin të ka e qendrët. E, se takova, të madhe, hyrën e shpasëll, nipi e mathi për Itali. Mori një pashaport. Atë, edhe një larpe, me gjithë në gojë. Ato lekë që i kishe përtazhuar, fatmirësisht dy nxënësit e mi më kanë mbajtur në aty si prindin e vetë. Ati, shëtit e të Athinë 54 orë për gjetur punë. Se kisha, pa lekë fare, nipim nga 5.000 dhe fëmi për shtikur në Shqipëri. Tre ditë një të me të onë. Që që ja di për falinderit atyre nxënësit mi që më mbajtën dy javë me shpenzimet e veta. Më vite shumë zorë. Edhe kërkova punë një trener. Shëtit trener, po hyesh si trener ku gjen një klub sporti. Edhe pash një mësues fizikulture në një shkollë. Kishit vështirësi dhe me gjuhën besoj. Dhe sa kisha unë as një muaj, as një muaj se kisha mushë domethënë atë. Si përfundim i them atit. Jam shqiptar tash. Kisha një fjalor të vogël që më shenda në ato atje. Shqiptar po, çfarë kërkon tash? Tashum, kështu. Ti zdi me folë, thaj, ta zdi me folë italisht, e shumë shumë shumë. Zdi, greqisht, anglisht, nuk di, e po imi të kundër, thaj, kumëtande. Fatmirësisht kalon dy persona, a i kapi kjo, shif i klubit, thaj. Edhe shkova të më ta, dhe në vuni muaj, dhe hadë të trener. Aty pas e fillohë si trener voliboli, duke me një pag minimale 15.000 dhërëmi në muajt, një servitje 1.000. Qarë në kruposhe... 14-18 të rritë, për të hynë kategorinë... Në cilin qytet? Në Athinë. A gjithmonë jemi në Athinë. Një klub
Jo për këtë mund të flas për skaj, s'kemi kohë tash. Minutazhi është i kufizuar. Se si organizohesh kampionatet e atletikës midis komunës që themi neve tash, 18 ka Durrësi, 18 ka Athina. Edhe te ishte kategori mbi bazën e sportit. Klubi ku shkovoni që vetëm volejboll. E financon dhe shteti, fëmijët paguajnë fare meshin. Sa kohë punuat atje si trajner volejbolli? Unë ndërprejve atë për arsye se gjeta punë si ndihmës soldatore në një pikë largë Athinës, edhe u shputa për ne se iksha jashtë shtetit. Këtu kam disa fotografi që kam... Shikoj, ju keni sjell shumë fotografi këtu, nese, po, keni shumë kujtime. Edhe aty janë disa kujtime ku kam shëtitë të tërë ishë të kejtë. Se pra, fal punës së re që ju kishit, pra si ajo. Edhe, ndihmës soldatore. Që nevojë familjare më tepër, që unë neta më lizetu leku për të ndretin, kur punoha në ndërtim 3 muaj që më la romatizmën. Më futi romatizmën e këtu, por ndimova familjen. Artriti. Kjo që do më thëmë, por ai që i shkon imigrant, pa tjetër shumë është... Dhe, dhe kjo nuk ndodh vetëm në Greqi, ku ishit ju, po në gjitha unë mar, shtetet tjera. Unë marë moshën time dhe nuk e diri se shkej që imigranti. Shkej që ma e madhe kjo. Ashtu. Në këtë jetonit ju në atë kohë, familjarët tuaj, kush ishin? Unë në Greqi isha shkova vetëm, pastaj më vonë... A, fillimisht shkova vetëm? Fillimisht vetëm, dy herë kam shku vetëm. Erdhe në Shqipëri, martova vajzën e dytë dhe rika për së dyti. Pastaj me kalimin e viteve të rrohë që dhe familje. Erdhe djali, bashkë me gruan, atë edhe u stabilizu në bashkë atë. Pastaj besoj se me kalimin e viteve erdhe gjithçka më e letë. Unë rregullo, pa tjetër, kur dhe familje je ma i lirë shumë, kupton ti? U ambientua të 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 Këtu kam një fotografi, nuk e dija kapet me ndimës, si ndimës i atit. Oh. Ja dhe këtu për shemë duke regulur pompët e benzines. Keni shumë fotografi që ju një munduar t'i fiksoni. Këtu, ja dhe këtu dhe një isho duke montuar bashkë me pronarët e mi. Këtu duke pirë birë bashkë me pronarin tim. Profesor, 17 vjetë emigrant në Greqi. Vendosët pasaj të këthereshit përsëri në qytetin tuaj. Si u eri kjo vendim? Mali i madhë për veni, shumë i madhë. Nuk rjet. Ndoshta edhe mund të risha atje në Greqi. Edhe unë erë dhe lash djalin. Po krizë ekonomike që kapi Greqinë, unë detyru dhe djalet shkojnë në Itali. Fati shkojnë në Itali, neti e ka ndihmu një shoku vetë bashkë fëmi, atje, ja di për shumë falimerit, tashi s'ka një dy muaj që është martuar, gjeti shoqin e vet në Itali, edhe Dursake, po të edhe këtë tjetër, atë edhe stabilizu në Greqi, ka një punë si mjeshtër në plaka shtrime, zonon dhe dy zanatët të tjera, për regullimin e këtyre pompave të benzines, atë edhe hidraulik. Atë edhe ai është tashi të zgjidhë fatin e tij tjetër, ka parë dhe Greqin, edhe Italin, tashi ku të jetë më mirë? Ku të jetë më mirë? Ku të shkojmë më mirë? Kam të ecim marë. Të shkosh drejt, prindit i ke këtu, shtëpinë ke këtu, shikoj jetën tënde përpara. Ti ti je i lumtur, jemi edhe ne të lumtur. Kjo. Dhe ju me bashkëshortin tuaj jetoni në qytetin tuaj. Jemi burrë gru tashi, do të moshu gruaja mjeke, pensioniste, un pensionist prej disa vitesh, kupton ti? Jetoj me ato pensionin që na ka dhënë shteti, pasi nuk i bim qan djalit. Që e di se leku e migrantët është djerës. Pa tjetër, pa tjetër. Është një sakrifis e jeshtë zakonshme. Dhe sot krize ekonomike, si të mos që ka përfshirë Europën... Ka kapë dhe Italinë të shikë krize ekonomike. E ka bërë akoma më të vështirë. Bravo. E ka bërë shumë vështirë. I kështë e migrantët, shumë më të vështirë. Nuk ka shrit pa punësia, por regulohet Greqia, se pa e merë vetën të shimë mendime që i dha Europa, atje, nërsa ka kapë Italinë. Italia, shumë keqë. Është Italia, më thot djali, tha, falimdejt, zotë, që më ke dhanë punën, që ka një punë të vazhdushme, një edhe një efendiko, në një pronar, shumë një zorë. I ka hekjur të gjithë, edhe kam bajt vetëm djalin. Një fat i madhë kjojnë për kohën që jetojmë. Kjo është e jetë. Atër, me qënë se jemi dhe në mbyllit e emisionit, një mesaj i juaj për brezin e ri se i takon aktivitetit dhe edukimit fizik. Atër, profesor Enesi. Unë, jo vedhëm këtu të kjo vedhëm në këte stacion kështu të admirushën për gjithë njerëzit, po edhe në kontakt dhe bërdishme, gjithmonë, japë këte mesajë dhe bëj këte thjerje.
të ri, popull, njerës, meroni sa më shumë me edukim fizik, meroni sa më shumë më sport, meroni sa më shumë me aktivitet fizik, se vetëm të mire të shifni. Luft obezitetit, luft të shëndoshës që i theme në mbi pesës, edhe do t'ja shifin vlerat për të bone. Tre herë në javë ke për detyrë me mjekësi sportive që duhet të bësh ti si person. Po bëre këtë gjë, do t'ja gëzosh shumë të mirë asaj pune. Kjo është mesazhi më i mirë tamam. Mesazhi juaj, profesor Gaja? Në mbi të gjithë prindërvet, familjarëvet, të japim kujdes shumë edukimit të fëmijëve në radhë parë, pavarësisht çfarë mund të marrin në shkollë, por detyrë e prindit është që edhe ata, me sa ka mundësi, po të japin shembull e vetë personal, duke u shtuar një orë në ditë eqen, më së domosdoshme, se fëmijët sot po rriten me obezitet, si thaj, me mbi peshë, kur tha profesori, që çdo klasë mund ketë të paktën 10 nxënës që janë mbi peshë. Bëm mësuesi fizikulturës atje është tjetër, po familja është baza për të ushtruar, duke domethënë rritur konceptin, duke përforcuar konceptin e domosdoshmërisht për të marrë me fizikulturën e sport. Marrim më thjeshtën, eqjen, çdo ditë, një orë në ditë, çfarë do lloj moshe, në dalin e të pasur, për kushtin që ka dursi, bregdeti në plazh, bregdeti këtu në anë të qytetit të Durrësit, ose kodra e vilës që themi neve, në ajër të pasër, pa zhurma, pa gjërat të tjera. Kjo është ajo mesazhi që në u drejtohemi qytetarëve dursak, prindërve dhe fëmijëve, brezit të ri, të ushtrojë sportin në dobinë rratë parë për shëndetin, pastaj për ata që themi ne për përgatitje fizike, ndonë për trup të bukur, për shëndet të mirë, ose edhe për të ushtruar sportin si pas talentit që mund të ketë ai, që të dali mund të bëhet sportist, volibolist, basketbolist, futbolist, atlet, judo, etj. Atër, me këtë mesaj e mbyllim dhe këtë emision, unë ju falenderoj për këtë bised të zhvilluar në studio, ishte kënaqësi që ju kisha, dy personalitete të nderuar të edukimit fizik dhe sportit të qytetit tonë, falenderit profesor Enesi, faleminderit juve profesor Gadja për gatishmërinë tuaj për të përgjigjur ftesës sime për të qenë në këtë studio. Ju faleminderit juve në radhë të parë edhe mbi të gjitha për temën që kapët ose drejtuam. Është shumë e ndjeshme për këtë kohë, shumë domethënse për situatën që ne jetojmë sot. Ju faleminderit edhe një herë. Edhe unë ju falenderoj edhe një herë. Të nderuar teleshikues, ishim në këtë emision me dy personalitetet të edukimit fizik dhe sportit të qytetit ton, Ibrahim Enesin dhe Konstantin Gajden, me të cilët kemi diskutuar çështjet të edukimit fizik dhe fizikulturës dhe rolit të tyre në jetën dhe shëndetin e njerëzve. Miq të nderuar, unë ju falenderoj që na keni ndjekur bashkë, do të takohemi në emisionin e radhës, deri atëherë, miropafshim.